A keni mendu me u shpërndan në vende tjera, në qytete tjera, edhe Gjakova ka nevoj pak mi afut në gjirë? Po, shumë. Shumë ka nevoj. Ka krejna, së du mos. Ka krejna, vinin, prëth, prutin e kena këtë përbol, prëth, ka krejna, po tojnë, ka nevoj mi afut në gjirë, po. Do shpërndaheni edhe njëherë? Që është plani që mërëna 2-3 vjetëve tjera, me s'mu konë vetëm në Mitrovic. Mitrovic e këna po që mërëna 2-3 vjetëve të kalune, këna po s'ma shumë pjesë marë sa jesh Mitrovicës e sa Mitrovicës. Dyqyshe e këna zgjenu unitetin e artistave të fotjas në krejtë qytetet e Kosovës. Që kjo është pika jonë e porqë. Me pas dikon që kam për shumë në Gjakov, që din mi bo një mural, edhe kur të shkojme në Gjakov, veç mi pas artistin atë. Që ato veç e kina rrit dhe i që tashti. Jënë trajnu. Veç jënë trajnu, tashti pi prejsim veç edhe pak e sko që me mujtë me bo murale edhe jash Mitrovicës. Po, dhe profesorën edhe jena të i prit artista tjerë, se fotja e ka njësër Mitrovic. Po i prejsim që të artista që njësh Mitrovicës, më në thirë mi undihmu. Tash nuk e në nevoj me thonë se lija fotja në gjyrë në x qytete, po, jonë artistat, që më inonam, në më inonam e shku mjën të imun. Nështë ta mja u pru qëta që e nëzena ujen, kër është fëta në e sa. Po, për ndryshë, se cilë qytet i ka artistit e vetë. E kemi vrejt për ketë Kosovës, se cilë qytet i ka një artist të mirë, minimume. Shto që vetëm për presim, nëse ka nevoj mjën të imun në esena si fotja, më në mjën të imun të ke fundit, që shmi shkru një dokument që i ma lejen pak ma shpet, nështë ta prej komunës. Mësë më ta nëzun kryt